e de Tinder mieto si te per mi dismeia de perndis. Mos me hithas një hollus në godën me pjedeset të liris. Mos më fol as një herë për dimensionet e dashuris, e as për ligjet e dhuntive të dhuruara vinore. Nuk mund askush të më angushtoj shpirtin ndër luqe, duke rend mas të bukrës në ndryvi shëmëtire e kuqe. Ishim të reshkura dashurie për lirin, dhe në munges të saj, çdo çfaqe bukurie si dukuri në përcëllonte si ironi. Bëhet 10 herë më e bukur liria në munges, se sa vetë liria në prani. E bukura më grish, e ndërtuar me kristale fotonesh drit, me çfarë do lënë të jetës ajo dikon drit, ndaj e bukura shkëlqen aq shumë në rësirë. Edhe ne e kishim diku lirin, dhe na zhveshën soje me thonjë erozioni, dhe ndër erësira katër kajesh e lukunish, e kërkuam si do mos do me shpat, pende pish, në çfaqe në përënda si fshik rufeje, daj besuam se dikur do të gëzonim sërish. Shqipëri, bukuroshe djelishtash, e përmbytura shekullore në shira e rësirash, dy kishart e grisur me kishtat të zbejt me ti, kancelarish. Pastaj e përflamur, kangrenash nga utopie kuqe, me vetë shqyërje kafshimesh, me shpërbërje të dhuntive, vetish e bukurish. Sa jove mjerimin, të shpifurin, lark natyrës e aq të huaj në të mas, sa dhe vdekja aq e pat dëshuruar, thonë me mëzi e qas. O bukuroshe rav, e mbështjel me recka të arnuara, me prinde vlezër të masakruar, e për zënë si zhele, ndër patavra internimesh, patriska fronti e patriska buke, me një riskë thekre, që shtrëngon në duar, si brumi pjekur pleu. Ti shove etjen, që të shojnë ndër pelje brakash, e tremur bretkocash, e pickuar mishkonjash, ndër kashtore barakash. Mos ishe ti, një trajt e çfaqe së liris, që erdhe të na falesh pak shpres, apo të na ngjyesh në trishtim. O bukuroshe aqe zbet, dhe aqe brisht, si kërcyllë në toksor, në të sy, si dy burisht a poezie, me zbarakave, ku kish më shumë morra se mjellë, pran një knete ishull izoluar larg fatit, dhe nga larg skërmit dhëmbët e ujkut mbi lëndinën e një shpatit roftë diktatura e proletariatit. Ishe aq e bukur sa balteje u fandaks edhe kapteli, dhe qeshte si gorill i injektuar me urrejtje me fytyr prej ferri. Ndaj kapterit muzgal, ishte dukur, se të gjithë armiqt e partis ishin shumë të bukur, dhe shprehej me gojën plot, sa do të bukur t'jeni e keni kot, në rjetin tuaj nuk na hithni dot. Ku ishe vallat nat, kur u shpal si herezi e bukura njërzore, kjo dukuri ka që joshë se ndihej si çfaqe huaj, dhe u turën veteranët si lukuni, për t'i thur lavë dhe shëmtis, dhe umbu Shqipria me fytyra aq të shplara e deformime, sa vetëm piktorët e din. Portreti tyre arrije së mbyll me një shkaravim, o gjueti antenash nga aktivistët në përçati, o andranetësh
në për e pruveta analizasht të neneve të kodit, o të qeshurat të ndëshkuara si eksploziv, si armë paleje. Së fundi, u përzu më i bukri krijus Perëndia. Partia Perëndesh shpalli të parin e saj Perëndi dhe unë bështoll me gjemba telash e hishmja Shqipëri. Kush rend pas liris, filon pak nga pak din jaja sa. Ferri na erdi nga veri lindja, parajsa qaratis në Perëndi. Liria pat marr malet e ndjekur nga shira plumbash, iku si të mos qe, si të tufë zogjesh apo plumbash, dhe undoq deri ndër shpella e ndër skutat më të thella. Gjysëm shekulli errësirë shituse, natën e mirë Shqipëri. O kujdes, kujdes bukuri nga ylli kuqe për gjakur, dhe nga pesë thonjë të gishtave të ti. Kujdes tradita dhe vërtytet, mbaj thell në rënjët e lisit, ky yll nuk ka zbritur nga psirat e abisit. Mbi e to, e vetë ti t'i liri e brëndshme, e shkrir dhe e shtrir duke rjedhë si energji në pra Amazonat e artereve të mia. Përderi sa jam një gjithësi në miniatur, jam i ndërtuar nga thërmizat ngarkuara me lavë lirie. O lirie ime brëndshme, që të kam strehuar si kaçak ndër krinat e qelizave të vetëdijes. Ushqehem e shuetjen me qumshin e padukshëm të gjive të tu që të shterën. Ti ke apsira me dritë dhe këtu jashtë nuk e dalon të erë. Jemi në simbioz kundër trusnive sistematike për mbijetes. Ti skeqim ty se do të kishim thyë. Liria ime brëndshme bashkë vuajtje ma e përkryer. Dhanullin, limona dhe florin, bakër, krom e pirit, i shitën edhe ëndra tona me vela për të këmbyer me tanke dhe tela. Si krimbi i brejtën malet për tunele, deri baba tomorin e dodonës, oh ironi, gjatë kasapanës të mshifeshin si mi, diktatori me skotën gjelatë të ti. O që shumtoj fushat e oborret me kërpudha betoni, o që shastisi muret me parula, gjepat e zbrazur me tëllona dhe gojët me bolona. Dit as natë salat e gjyqeve s'mbyllën sy. Sot më siktarisën mua, nesër të syrgjënosën ty. O varkë malet të qethura si ushtar, dha urdhër diktatorit të bëjnë i fush për arë, dhe ndërko la një repishtë për dera, për lepuj ca kaqubishta dhe ferra. Po ti, ku mund të strukesh e mjera rush? Askush se di se nga ike, nga rezervati gjuetis së byros politike. As një invazion, as erozion, s'ka mund të të zhvesh, të të gris dantelat e vegetacionit në mënyrë kaq të shëmtuar. Dhe kodrinat e qethur anjanin si tufë dhish, taraca motive shkineze. U zhvoshkën kodrinat nga bimet ermuse që të denin me haron. Oru dina murash të murme, të miura nga kazma, dhe populli korit zut kolitet nga azma. Ishe Shqipëri, anë në kantë, parfum e profarm, ermuse, lulesh maj. Qen nga Dafina, Rigona, Sherebela e Mersina, nga Barziloku, Livanda e Rosmarina dhe kodrinore të pushtuar aqaj. E harrisur avdish dhe limona joni, pranë me zdheu të këthilë, të dheur me djelë, që ngopë kromosonet me nur bukurie
të dashurie. O mikë pritje shterur, nga tradit e bjeru, dhe iso e zemrë thatëve, në këngët e uris, për lavdin e partis, dhe kryusin e historis. Erdhe si lëngat uralesh, të nashuash atë pak djel, duke vjel terri. Shqipria shirave të lberta, tani duar trokiste ferrin, me parullat kuqe u derdhëm dër kalëpe dhe u luqe perspektive të tufuzuar si kope drejt komunes primitive, të zhveshur lirie pasurie me klishe diesh dhe shiesh pa buk dhe pa zjar si të vdekurit bivar. Marshuam kuturu dër festat huaja të veshur si dasmor ndan jenash me një kazmë të lyër e me një pushkë druri në tjetër ndo. Zorë that me dryni në goj, drejt komunizmit që do të triumfoj. Dhe shpërtheu gjeni liris në përplasarit e trusnish, gjeni lavi revoltave shekullore dhe kryëngritjeve të mbytura në gjak, gjeni stisur në mitrat e etjes dhe dashuris për lirin. Po piqe i fruti kripës njërzore, vërgmalesh me kreshta e brigjeve djelore, stërnip e stërmesa të Piros, Teutës, Batos e Gjergjele Zalis. U shvesh luspash dhe shpërtheu si shi gajzerësh, bukurive të mbezur e madhërishme, e përkryer, bukurie zbete rësira, bukuri aqe fyer, burimore e pashëmbles, e jeshuar me motive magjie, ndër fruta i lberesh, Shqipërie.